Herë në vend të shokut tim me pantallona verore ngjyrë bezh, si këngëtar në përvjetorët e maturës, ishte Bufi me kapelën e Donald Trumpit, i kërrusur dhe i rrudhur si ai shtrigani i koncertit në vitin 36, me Latifin që kishte ardhur të përhapte tymin madhështor të magjisë që do na shkatërronte të gjithëve ne, e sot ne s'do ishim këtu fare, dhe me syun e qimit të qunit për lajmin madhështor që do ta bënte Oqeanin Atlantik kos. Por tani më fushata mbaroi dhe në fushë do të hyjë sovrani, populli me votën e tij. Vazhdimin e dim, Bufi do ta falenderojë popullin për fitoren mbrëmjen e të dielës. Pastaj do ta alarmojë për vjedhjen e votave drekën e të hënës dhe do ta thrasë në revolucion pa kthim mëngjesin e të martës.